Kryeministri hungarez shpërtheu ndaj Bashkimit Evropian në përvjetorin e kryengritjes antisovjetike të Hungarisë në vitin 1956, duke krahasuar antarësimin e vendit të tij në Union me 4 dekadat e pushtimit sovjetik. Viktor Orban akuzoi BE-n se po përpiqet të zhvas Hungarisë identitetin e saj, duke i imponuar një model demokracie liberale që sipas tij hungarezët nuk e duan. Ne valzuam si pas tingujve të vërshëllimës së Moskës edhe Bruxelli vërshëllen, por ne valzojmë si pas qefi ton, dhe nëse nuk duam, nuk valzojmë fare. Orban i konsideruar një nga aleatët e vetëm të presidentit Putin në BE, ju desh të përballje me opozitën e disa mira qytetarve që mbushën rrugën të hënën. Një demonstrat e mbajtur në Budapest kritikoi politikat e tij dhe marrëdhëniet me Rusin, pavarësisht luftës në Ukrainë.